Jam fjallën për shëndet se tani, kryetarit të Unionit Shqiptar dhe Ngracis, Zotit Esa Çolakurrën. Dobro večer svima, mi brama džilve, poštovani gradonačelniče, poštovani uzvanici, da ne bi koga izostavio, ne želim im ništa veće prije, gospođe tu dotične su pozdravile, ali ja ću malo na albanskom, pošto sam malo više pričao danas u HNK na hrvatskom, želio bih se obratiti Albancima svoje sunovednicima. Tendruar lezer dhe motra, tendruar bashkëdhetare, sot kërë investojmë për herë të parë Kosovës numrin dyshifror me një gëzim të cilit ndoshta shpesher dhe përzihet me emocione. Kërë mesin tonë pikërisht ndodhen shkrim tartë ata që më të vërtet nuk përsyen as familjet e veta, po as vetë vetën, duke pas parasysh që mesin tonë ndodhen Gjenerali Kadriu, drejtori i policisë, atëherë ishte drejtori i policisë ushtarake, të UÇK-s, Nezhmi Krasniqi, e shumë të tjerë që mos diharoj. Ne, si shqiptarë në Republikën e Kroacisë, kemi dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Jo, aq pak të jashtëzakonshëm, por jashtëzakonshëm, madhështore të jashtëzakonshëm. Duke pas parasysh që ushtarët më të mirë dhe ebrorët më të mirë që i pati Kosova, pikrisht nga lufta Kroacisë, u nisën, si Gjeva Femiu, Ladrovci, Bekim Berisha, Aveja, Toni, e shumë të tjere që i në gjallë, mesin tonë, si e ceka ma herët, ku isha edhe unë, po edhe Bina Gashi, edhe Kadriu, dhe shumë të tjere. Disa nga ne u këthujem përsëri në Kroaci, sepse tu e lam familje. Disa e gjithën vetën në radhët e ushtrisë. Por sot, ne që vetëm këtu, kemi krijuar bazë, në shtetin Kroat kemi kruar mirësi të janë zakonshme, sot kanë lëvizur punë tektonisht, sepse shteti Kroat po thuje që për 20 vjetë asiherë nuk u morë me qeshtin i shqiptarëve, duka në quajtur mish më të mëdhej, popullin ma lojan nda i shtetit Kroat dhe për akun u lam mazorës, por një gjeneratë rej u kryua dhe u rinjallë plotësisht. Dhe sot, me votën e juaj, kemi deputet në parlamentin e Kroacisë. I vetëmi shtetë bashkimin e Evropian të cilin e kemi shqiptarën në ulëcen të parlamentin e Kroacisë. Prandaj, për Zotin Bandës dhe Erminë, Behar Malajupin, ata që organizuan këtë fest katë malashtore këtu, sot edhe një javë mbrapa që ndodhën në tribuna, edhe një herë kërkojnë nga ju, ju lutem një aplauz të ma sepse këta njerëz janë më meritor që sot jemi këtu. Nuk do të harroj edhe Zotin Ilir Kerri, njeriu që me ditë të tëra punoj me neve që sot të kemi në drejtë ansamblin kombëtar të Shqipërisë. Prandaj ata nduken tani puna po shkangjiten. Ju lutem për ansamblin e Shqipërisë një aplauz të dua. Prandaj e vetmi mesazh që është nga unë si kryetari i Unionit. Çoni fëmijët në shkollat plotësuese në Kroaci. Mos i mbyllni fëmijët në getët që ta ndinë veten më pak shqiptar se ata në Kosovë dhe Shqipëri. Kemi obligim ndaj fëmijëve tanë. Për atë u flijuan njerëzit edhe këtu në Kroaci 87 dëshmorë. Jemi ata që kemi kriju shtetin Kroat dhe mos u friksoni. Punësoni 90.000 njerëz. Paguni tatimin mbi 4 miliardë gjysë punë në buxhetin e shtetit Kroat. Për atë mund kërkoni ndihmë dhe kërkoni të drejtët e juja. Ata që në një kërkojnë drejtët e juja, mbyllën vëtëm në përshpijit dhe familjet e veta. Mos lejoni këtë punë. Kini deputet, kini union, kini qoqata dhe kërkoni të drejtët e juja. Ju falim e dhe, Zotë me kohë.